Skiatorët shqiptar nisën të hinte garat e tyre në botrorin që po zhvillohet në Suedi, në kualifikueset e slalomit gigant. Më i miri ishte Erjon Tola. Ai e përfundoi në vendin e 55 dhe pritet të vendoset nëse do të kalojë në finale. Rezultate më modeste për të rinjt Marcel Biçoku, Matthew Kaço dhe Vasil Veriga, por që gjithsesi e përfunduan provën me sukses. Rezultati që mora ishte gjithashtu më mirë nga ajo që prisa, tani ishte shumë i kënaqshëm për objektivin e Federatës Shqiptare. Në slalomin gigant për femra, Suela Mhilli nuk mundi ta mbyllte garën, si pasojë problemeve fizike. Shqipëria përfaqësohet për herë të parë me 5 skiator në një aktivitet të këtyre përmasave. Ata synojnë të përfitojnë sa më shumë pikë olimpike, që vlen për pjesëmarrje në lojra dimërore të vitit 2022 në Pekin. Bravo Çuna, ju